Kërkesën e opozitës për qeveri teknike, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi e cilësoi si të pamundur dhe se nuk ka asnjë shans të hapet si diskutim. Sipas tij, Partia Demokratike nuk mund të fitojë përballë Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Nuk është më problemi i Partisë Socialiste, është duhet të jetë problemi i tyre që nuk arrin të gjejnë dot asnjë mundësi për të përballur me Edi Ramën në Partinë Socialiste, kështu që në këto kushte ne kemi vetëm një përgjigje, forcimin e Partisë Socialiste, organizimin e saj në gjithë territorin e vendit edhe kërkesën që jo vetëm të fitojmë 2025-ën, po ta fitojmë atë bindshëm dhe natyrisht të tregojmë forcën që ne kemi në terren elektoral edhe përgjigjen që ne japim qytetarët për mënyrën se si kemi transformuar Shkodrën dhe gjithë Shqipërinë. Pra rrezon e qeverisë teknike. Nuk ka besoj asnjë shans që të hapet ky diskutim. Sa i përket votës së emigrantëve në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ai deklaroi se strukturat e Partisë Socialiste janë gati për këtë sfidë të re. Është një proces me shumë problematika, jo vetëm me dëshirën që kanë emigrantët për të votuar, por dhe sistemi që do të përdoret për regjistrimin e tyre e më pasaj sigurimin e votës. Prandaj Partia Socialiste, një si parti e madhe, organizuar, një parti e përgjeshme në kohë dhe në objektivat e saj, ka filluar qita shumë punën për të evidentuar dhe për të nëzitur të gjithë emigrantët që duan të marrin pjesë në procesin e votimit, të fillojnë të përgatiten për këtë proces që ka të bëjë me regjistrimin në radhë parë, por natyrisht edhe me plotësimin e dokumentacioneve të nevojshme. Ngjarjen e 30 shtatorit, ku deputetët e opozitës dëgjojnë karriget e parlamentit, Klosi e konsideron si vandalizëm dhe se veprimet të tilla dëmtojnë pronën shtetërore dhe rrezikuan jetë, përfshirë atë të kryetares së parlamentit Elisa Spiropali. Nuk është politike acaruar, ajo është një vepër penale në opinionin e të gjithëve besoj, është dëmtimi pronës shtetërore me vetdije, natyrisht edhe rrezikim jetës jo vetëm të kryetares parlamentit që u godit në mënyrë krejtësisht papërgjeshme me mjetet të rënda, por edhe ajo që rrezikimi i djegjes së gjithë parlamentit shqiptar, pra vënia zjarrit të një prone aq të rëndësishme, jo vetëm prone shtetërore, por edhe simbolike siç është parlamenti i Shqipërisë. Organizimi i asamblesë në Shkodër, Klosi tha se po zhvillohet nga qendra deri në bazë, me synimin për të fituar një mandat të katërt qeverisës.